I më rikëthyre në guzhinën tonë, të vazhdojmë me përgatitje në recetës tjetër, e cila edhe kjo është një recetë shumë e këndshme, që mund të apërdorni në gjdo vakt për të ashtjuar atë, dhe që do të ketë produktin kërësor patate. Patatja, patatja buke gjellë, kemi thënë. Buke gjellë në familje pa. Tona. Si do të asilë sot patate? Pra, shumë thjesht do të asilë pataten sot, shumë thjesht. Pataten, a du të patatja, djath i grirë. Vazhdimisht me kam thënë që produktet që unë përdor, në pjatën e pari përdor dhe tek e dyta që mos ta kalojnë, mos të humbim blerat e tyre në frigorifer. Jo se nuk përdoren në frigorifer, normalisht e përdoren në frigorifer. Çfarë më duhet? Më duhet patatja. Pataten, teksa e kemi qëruar, sot nuk e kam lënë me lëkurë. Është patate re, është patate goxha e mirë, sepse duket nga ngjyra që ka patatja. Pra, siç e kemi larë, e zjem në ujë, sepse nuk do vendos shumë kryp në gatimin e patates. E marë dhe e skuqë. Skuqë, që duhet? Për para duhet piperi kuq, pak keri, pak keri, pak zhudhër, kryp. Këto janë. Këto janë. Dhe unë do t'i vendos... Ngrojmë vajnë fillimisht. Të gjitha do t'i vendos... Ah, ok, do t'i edhe shtek vaj e erzat. Pa, ndovas do t'i marinoje, lyje, mirë patate. Absolutisht, ja, do t'i vendos... Këtu... Tash me kripër... Dhe kakës fare... Udhër që kemi grirë në rende, pa prakisht... është... I vendosa udhër të grirë. Që t'japi atë aromën e fuqishme. Dhe patate do t'i lëmë kështu si që janë në këtë formë, apo do t'i presim? Patatet si që janë, patatet si që janë në këtë formë. Unë do t'i vendos. Dihet që për skuqen duhet më pak kohë, sepse ato janë të zhjera pra praktikisht. Një vetëm gjë që mbetet është që të trazohen mirë dhe... Sa të marrë atë, po, të lyhen atë. Kjo është wok, edhe woku nuk ka nevoj për... Që marrën atë ngjyrën e ashtë. E artë. Nëse më vani mund me një vezë që e zjem, e lyem me këto baharna, me këto erza dhe skuqëm. Dhe skuqëm. Kanë shije, kanë shije të fuqishme. Pra, duhet të ndëndojmë pak, jo vetëm për anvisat, por dhe për bashkëshortet që kanë anvisat. Sepse duam, zuam, ne jemi popull i Ballkanit që kemi qef pak pjen, kemi pak qef verën, rakin. Dhe kjo mezeja është mëse e duhur. Dhe sot është rasti që ne përshëndesim anvisat bashkë me bashkëshortët, sepse di ishte 14 shkurti. Po, po, di ishte vetëm dhe i përshëndetë, po sot jemi në një. Por, shif, bashkëshortët nuk e kanë të nevojshme vetëm me 14 shkurt. Është shtylla e shtëpisë që kështu ne duhet t'i festojmë, duhet t'i... Ti përshëndet me gjithë, po sot është ditë e beqarëve. E beqarëve është sot? E, unë e kam haruar atë gjë. Unë e kam haruar atë gjë. Trazoj mirë dhe i skuqim, do thekërohem pak, se sot përveç se gatimi tonë, kemi edhe një moment komunikimi me anvisat, me shikuesit në përgjithësi dhe jo vetëm anvisat, sepse ne në ndjekin shpresojemi vetëm anvisat, por çdo shikues, çdo target grupi përket që ka dëshirë të ndjekë guzhinën, djathin e shtojë. Shtoj. Majdanoz, majdanoz të... Ok, më duke si në jazmë. Të fat. Majdanoz i fat, po. Të fat. I vendosim kapakun. Që të shkryja i djathin. Dhe nxehtësia është në minimum. Ok. Nuk kemi vendosur, çfarë tham? Për salcën. Vendosim... Për salcën e këtyre patateve. Patlëxhanëve. Patlëxhanëve, ok, të përgatitet dhe një salcë. Pra, me që ajo është tepër e rëndë, tepër e rëndë, ne na duhet diçka për ta freskuar. Ok. Vendosim kosin, kos i lufra. Ok, kos tradita. Kos si nga dora e gjyshes, ja i kosi që ka dhe aftësinë e durë, është përgjim pak i aftësi, kundër e keni zënë dhe keni përgatitur në shtëpi. Të lutem pak majonezë. Dhe sot, përveç se do të përdorim këtë kos, majonez apo mustard? Majonez, majonez. Opa, më ram bukët e thekura. Mere majonez. Si kundër e thash, sot do të kemi mundësi që të udhëtojmë, do të shkojmë jashtë studios tonë për të ndjekur rrugën që bënë
kykosi, qumshti, gjitha produktet e bulmetit, lufra, si vinë këto në tryezën tonë, si janë deri tek ne, gjithë rruga që ndiqet që nga fermeri deri në gjitha proceset e mundshme që kalon rruga e qumshtit, proceset cilat konsumatorët që janë besnik prej vitesh të kësaj kompanie duhet t'i njohin, t'i shohin nga afër se çfarë ndodh, si prodhohet, si pasterizohet, si kujdeset gjitha i staf profesionist është për të sjellë pikërisht produktin në tryezën tonë. Ja, një produkt të tillë që ne konsumojmë në çdo formë dhe sillim në gatime të ndryshme, sikundër e thollëm sot një salcë kosi, çaj edhe tjetër. Pra çfarë ka vendosur? Përveç se kosi, ka vendosur majonezë, kerin, piperin e kuq, piperin e zi, krip. Okej. Okay. Dhe ginger, gingerin të pluhur. E gjitha po. Sikurse edhe hudrën pluhur. Sepse prandaj unë e theksova që këtu ishte pluhur dhe këtu ne e kemi lënë që të jetë e freskët. E freskët për të dominuar aromat e fuqishme që ka. Qartë. Mirë. Tani, salcën e bëm gati, shojmë pak patate dhe do doja që ti njoftoja në erdhën disa pyetje, sepse do të zhvillojmë së bashku. Një kuic, si thoni, ju ka marrë mali për kuicin edhe për komunikimin që kemi patur së bashku në guzhin. Mua më erdhën pyetjet, telefononim dhe zonjat të cilat janë të vëmendshme, avisat të cilat ndjekin me përpikmëri çdo hap dhe çdo proces të ndërtimit të një recete, besoj se do të jenë dashamirëse për të telefonuar, për të komunikuar së bashku, për të pyetur se çfarë kanë gatuar për drekën e sotme, pse jo, dhe për të bërë fituese, për të shpallur fituese e disa pyetjeve për kuicin ton, duke i shpërblyer pikërisht nga kompania Lufra, me një shport me produktet e bulmetit. Dihet që bulmeti na shoqëron për gjithë jetës dhe kemi prezant çdo ditë në tryezën në frigoriferin ton, ndaj sot do t'ju shpërblejmë përmes fitueses ose kush fiton ose kush përgjigjet sakt pyetjeve tona një shport me produkte të ndryshme nga kompania Lufra. Kos, qumësh, dall, gjalp, djath, çfarë të keni ju dëshirë dhe nevojë. Pra do të pres telefonatën, po do të pres telefonatën derisa të bëndë diçka më plus, vendosim o qep o presh. Njom, po, grir ose presh. Çfarë ne kemi në frigorifer? Okej. Dhe kaq. Ky gatim është i duhur. Po. Vendos kapakun dhe pra dhe e freskon pak me që të po. Ngjyrën që i shtove tani, qep njom apo presh, cilët janë më të përshtatshme për shijen që do të marrë në fund patate, dhe ndërkohë ndjekim recetën përpara se të serviret. Si tregojmë edhe një herë për bërë, se fjalore të hapur kapakun, që tani po, tani është e bërë dhe okej. Okay. Patatet të cilat vinë sot të gatuara ndryshe, të gatuara krejtësisht ndryshe nga Albana. Cilat janë produktet, i shofim 1 kg patate të cilat më parë i qëroni, i zjeni në ujë me krip dhe do t'i përdoni më pas për të skuqur. Do të keni gjarë, piper të kuq, piper të zi, keri, krip, hudra të shtypura, 2 qep, të njoma, një presh i vogël, një tuf majdanoz ose majdanoz të fat dhe djath pa çkavall. Janë produktet, patate me qep të njoma dhe djath. Është proces ende receta. Me të përfunduar do të servirim dhe do të keni mundësi të shihni dhe të keni në YouTube. Telefonat e parë, mbëriti një telefonat në studio. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Si ju kemi? Report jemi, po ne jemi. Unë jam Niki, jemi drejt për së drejti bashkë me Albanën. Ju dëgjojmë dhe ju përshëndesim. Zonjë, më dëgjojnë? Po, ja, ta shi ta ullit që televizorin. E, pra, po, ullit televizorin që të më dëgjojnë nga telefonit, se më dëgjojnë në sakë. Më thuaj, nga telefonon? Nga Tirana. Nga Tirana. E ke përgatitur drekën për sotë? Unë... Të pëtje bëjmë anvisat ne. Po, bëj e risotto me fileto pule. Ju bëft mirë. Ju bëft mirë gjithë familjes tuaj. Falenderit edhe juve. I keni ato gatimet më të bukura. Të falenderoj shumë. Faleminderit. Gjithashtu edhe unë ju falenderoj. Zonjë, do bëhesh pjesë e kuicit ton dhe shpresoj që ti të fitosh, që të marrësh një shport me produkte të Lufrës. Dhe unë po ju bëj një pyetje. Në recetën e spinaqit, spinaq me vezë sy që ka përgatitur Albana, cilat ishin tre bimët aromatike që përdori Albana? Po këtë e për madanos, timus, rigor, e venenegjik.
qanë për dorën. Unë i bëj dhe vetë, për ndaj. Po, po, së shkjo përgjigja fikse sakt ato që përdori... Ka dhe kërri? Edhe njërë? Kërri? Jo, jo, nuk e përdori këtë bimë aromatike që ka disa erza brënda, është bahar dhe që ka shumë bimë të tjera të thata që japin ato aromën e fortë, por nuk ishte kjo përgjigja e sakt. Limus? Si? Limus nuk përdori? Jo. Jo, do t'a shojmë bashkë përgjigjen e sakt? Në ndimo regjia për të parë përgjigjen e sakt, cila është? Që shkon shumë me spinaqin, majdanos, nene gjik, koper, që shkon shumë me spinaqin, majdanos, nene gjik. Pra, majdanos, nene gjik edhe koper. Këto ishin tre bimët aromatike që u përdorën të kreceta spinaq me vesuje. Përshëndet zonjën, një uroj drekë të mbarë. Dhe të shishme për sot të presim telefonatat të tjera, ndërkohë që Albana ka servirur recetën e patateve, patate të gatuara ndryshe sot, buke i gjellë themine, po që përlotsojnë një vakt shumë të këndshëm. Mund të shoqërohen me një salat tjetër, me shilloqe, një gotë. Pra me që ne kemi patigjanin, patigjanin shkon shumë mirë, i qëndron shumë mirë patatja i qëndron. Do të presim dhe të shofim pak edhe patëllxhanët deri ku i kemi, ndërkohë që kam mbritur tjetër telefonat në studion tonë. Mirë mëngjes. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjes, i zonjë, nga telefononi? Nga Tirana. Nga Tirana. Ju përshëndes dhe ju falenderoj që keni mundësi të telefononi e të nëndishni. Për para se të kalojmë tek pyetja e dytë e kuicit tonë, për cilën ju do të shpërbleheni me një shport nga kompania Lufra me produkte të bulmetit, të cilat besoj se janë në tryezën tuaj. Më thuaj pak se çfarë do të bësh sot? Unë sot po gatuj me ju. Do gatujmë bashkë. Falenderoj. E bëra dhe unë, e futa në kurrë. Ke gatuar me ne recetën tonë që kemi përgatitur sot? Po, recetën me patëllxhana. Unë qoftë ti kisha të gatshme në frigorifer, të pasqyra. I more patëllxhanat, ti poqe dhe e ke bërë tavën. Unë me kisha të shkurtë, kështu që gatova bashkë me ju. U, sa mirë, na bëhet shumë qefi, të falenderojmë, shpresoj që ke dalë një recetë e shishme dhe të kënaqë i familjarët tuaj. Edhe unë atë shpresoj dhe dëshiroj shumë, falenderit. Të falenderojmë shumë, zonjë. Atëherë, më dëgjoni me kujdes, t'ju bëj pyetjen, sepse besoj jeni shumë e vëmendshme në recetat që përgatisim. Tava me plëndës, plëndës në tavë, kjo është pyetja. Besoj e mbani mend tavën me plëndës që përgatiti Albana. Në këtë recetë, pra në recetën e plëndësit në tavë, çfarë uthulle përdori Albana? Albana në recetën e tavë përdori uthull rushi. Uthull rushi dhe ti e fituese. Faleminderit. Ja, do të ndjekim përgjigjen e sakt. Ta shofim së bashku dhe për shikuesit e tjerë. Kam vendosur pak të përgjigjen e fare. Uthull rushi. Uthulla e rushit. Kam vendosur pak. Po, uthulla e rushit pra është përgjigja e sakt dhe zonja më thuaj dhe emrin se nuk të pyeta për emrin. Unë quhem e kam qik të çuditshëm. A-R-I-S-T-E. Ariste. Ariste, keni emër shumë të bukur dhe shumë të veçantë. Po. Zonja Ariste, ju keni fituar një shport me produkte bulmeti nga kompania Lufra, të cilën mund të atërishni në çdo moment që dëshironi pranë report televizion. Po, dhe unë jam nga Lushnja. Dhe ju jeni nga Lushnja. Aqë më mirë akoma, se e keni më duke ta për farë aty. Ne kemi qënë aty të fabrika, ma di mund të ndishtë sot. Unë jetoj prej shumë vitesh në Tiranë, prej shumë vitesh, prej 50 vitesh, por njerëzit i kam atje dhe vetë shpesh. Qartë. Falenderit. Të falenderojmë shumë, zonja Ariste, me këtë emër të veçantë. Shifeni pak tavën. Kështu ju ka dalë dhe juve? Tava, ta shof një minutë? Ja, ja. E ke fikur televizorin, ndoshta po shife, se e kemi përfunduar tavën. Unë e kam lënë pak më shumë dhe djathi im ka shkrir. Tërsisht, komplet. Po, është bërë njësh me salcën. Është bërë njësh dhe është bërë i verdhë. Atere, të sqaroj unë zonjën pakës. Në shtratin, që ne vendosim nga këtë djath, normalisht që do shkrihet. Tani në fund fare, për t'i dhënë atë shtjen e djathit që është më i fort, ne do t'a vendosim në fund fare.
Shikon ose shikon, është komplet. Unë atë kam vendosur, po ai është bën çik më i verdh, se djathtë im ka qenë i lufrës dhe ka qenë i butë, djathtë lope i butë. Atëherë zonjë e dashur, zonjë e dashur, edhe unë të lufrës ai kam djathtë. E po s'ka marrë atë të fortin të ngri, dhe më zbëri derë dhe zbën shumë i bukur. Të lumshin duart, të lumshin duart. Jam shumë e duart. Vini në shtëpinë time, tani një bashkë me ne. Faleminderit. Kur të vini të na takoni patjetër do të përshëndetemi kur të merrni dhe shportën me produktet. Në cilën orë, në cilën orë ju jeni? Do të kujdeset redaksia, stafi për cilës orë që mund të keni ju mundësi për të ardhur dhe për të marrë shportën tuaj me produktet, por të falenderoj shumë dhe u gëzova shumë që u shpallët fituesi, që shpallëm një fituese në kuicin tonë. Ato zonja do më marrin në këtë numër telefoni apo unë do i marr ato? Patjetër do të kujdeset stafi për çdo detaj. Mos keni merak, shporta është e juaja. Falenderojmë shumë zonja Ariste. Shpallëm një fituese, janë shumë të vëmendshme zonjat në gatim, i shohin me detaje. Që është edhe artiste. Ariste, artiste. Të gjitha. Tani recetat tona kanë përfunduar. Dhe ja ku e kemi. Është e nxehtë, ki kujdes. Këtu do të vendosim edhe zonja Ariste na tha që djathin e kishte lënë të shkrinte totalisht, por ne me ka marr djathin e but. Djathin e but. Ka marr djathin e but. Lufra ka shumë llojshmëri djathrash. Po. Ja do ta vendos këtu unë këtë, se bëra një vendosje jo të duhur, të marr dhe një luk që ta servirim. Kjo është salca për patullxhanët, të cilën do ta servirim në pjat, nuk do ta lëmë në tavë, po do ta servirim. Patullxhan, të cilët lexojmë përbërësit edhe një herë. Dhe na bëhet shumë qefi kur zonjat gatuajnë paralelisht me ne recetat tona dhe ku ka kënaqësi më të madhe se ato të përfundojnë në të njëjtën kohë së bashku me ne mënyrën dhe gjithë procesin e gatimit. Zonja na tregoi që kishte qofte të gatshme, ndaj dhe nuk i kushtoi fare kohë kjo pjesë, ndaj vendosi vetëm mbushjen, i vendosi tek patullxhanët, e kishte gati dhe unë dërlegzoj ndërkohë gjithë produktet që përdorëm. Tavë me patullxhan dhe qofte në furrë. 4 patullxhan, 500 gram mish të grirë, një kokër vezë, 2 qep, 2 thelpin hudhër, majdanos, gjysëm tufe ose një tufë, gjysëm luge kafeje rigon, gjysëm luge kafeje sot, një lukë kafeje piper të kuq, krip, piper të zi, buk e thekur, djath kaçkaval, 8 domate qershi, 5 lukë gjelle salcë domate dhe për qefin tuaj dhe për shije mund të shtoni edhe keçapin. Për shoqërimin e patullxhanëve, çfarë përdorëm për këtë salcën e bardhë? Përdorëm majonez, kos, krip, piper i kuq, ginger e grirë, hudhër e grirë. Pra për shoqërimin e patullxhanëve në tavë me qofte të mbushura, pra me qofte dhe me domate pomodorini. Kjo është receta që është një recetë plot që shijon shumë, shoqërohet sigurisht dhe me një sallatë, çfarë do me patate, gjithashtu që kemi sjell në recetën e dytë, patate ndryshe të gatuara. Lexojmë edhe një herë përbërësit e patateve. Patate të sjella jo vetëm të zjera, por të aromatizuara ndryshe sot dhe të gatuara ndryshe nga Albana. Pra, të dyja këto kombinohen më së miri me njëra tjetrën, bashkë me patatet, bashkë me një sallat me jeshilloqe, dhe ku ka më mirë se një drek e tillë të ngjyra. Patate me qep të njoma dhe me djath. 1 kg patate, 1 lukë gjelle gjalp, 1 lukë kafeje piper i kuq, 1 lukë kafeje piper i zi, 1 lukë çaj kerri, 1 lukë kafeje krip, 3 thelpin hudhër, 2 qep të njoma, 1 presh i vogël, 1 tufë majdanos dhe djath kaçkaval. Preshin apo qepët, Albana e hodhi në fund fare në mënyrë që të mos ndryshojnë ngjyrë, të mos tjetër sove. Thjesht japi atë aromën e freskisë, asgjë tjetër, asgjë tjetër. Si vepruam, zihem patatet, i qëruam, i zihem, si që janë pa i prerë në mes, patate mesatare të vockla, mesatare drejtë të vogleve. Po, po. Në po t'jen baby është akoma dhe më mirë.
Nëse baby nuk do të qirojnë fare, i bie, do t'i lëmë atë lëkurën. Jo, edhe këto, baby janë, edhe këto, po unë i kam hequr lëkurën, sepse nuk dua vazhdimisht të përsërisim veten disa herë me lëkurë. Normalisht kemi thënë kanë vlerat e tyre lëkura, por nuk është e domosdoshme dhe thënë që gjithmonë do gatuajmë pataten me lëkurë. Atë lëkurën e kam thënë që ne mund ta bëjmë chips, sikurse që unë nuk e demonstrova pjesën e lëkurës së patlixhanit që ne e presim, e vendosim në miell, të paktën të demonstrojmë. Po, jo, e tregoj. E vendosim në miell dhe në erza të ndryshme. Dhe e mirat mirave është zonja që kanë fritez, normalisht ne të gjithë kemi nga një fritez. E marrim dhe i skuqim siç janë. Është shumë mirë, dekorohet si për patlixhani sepse kanë shijen e kripës të gjithë erzave. Shumë mund të bëjmë dhe me pataten, mund të bëjmë me çdo lloj lëkure të perimeve që ne kemi, me karotën, me kungullin dhe gjithçka. E tham punën e salcës, salca është tepër e duhur, salcë, kos, majonez. Majoneza duhet gjithmonë një lugë më pak se kosi. Nëse ne dua më të fuqishme, mund të shtojmë sërish një lugë gjysmë, vetëm kaq. Vendosim hudhrën, ginger, piper i kuq, piper i zi, krip. Kripën, nëse doni mund të vendosni sojën. Kjo me soj dhe me ginger të freskët shkon shumë te patatja. Kurse e limituar me gingerin pluh, me gingerin pluhur shkon tek patlixhani, që t'japi atë freskinë. Normalisht unë vazhdimisht përdor specin djegës. Nuk e përdora specin djegës sepse kemi vendosur keçapin djegës pikant. Pra me produktet tona që kemi të lufrës dhe të Polimar ndërtuam këto dy receta. Kemi një super shije. Tani besoni shijen e këtyre produkteve dhe ndiqni Albanën dhe Miki që tani recetat mi ka mësuar të gjitha. Të gjitha mi ke mësuar. Alor të mbaroj se ngela me sfingjerin në dorë, se jo më kote mora, se jo për të treguar me modesti që ja po pastrojmë, se këtë gjë edhe këtë punë e bëjmë pasi kemi përfunduar gatimin, por dihet që ky sfingjer, ose çdo sfingjer që ju përdorni në lavamanin tuaj, duhet pak të kujdes, jo vetëm për kohë zgjatjen apo për kohën që e përdorim dhe që pastrojmë jo enët, por edhe sipërfaqe të ndryshme, por e për faktin se ky sfigjer mbart aq shumë mikrobe sa ne nuk mund ta imagjinojmë. Domethënë mos presim që të ketë një erë të keqe përpara se ta pastrojmë, por kemi disa mënyra, disa metoda se si mund të pastroni dhe të mbani higjienik dhe të pastër sfingjerët e ndryshëm, jo vetëm të lavamanit, por çfarëdo lloj sfingjeri që përdorni në shtëpinë tuaj. E ndjekim së bashku. Zonat ku ruhet ose përgatitet ushqimi kanë më shumë baktere se sa vendet e tjera në shtëpinë tuaj. Kjo mund të duket e çuditshme, por mirni parasysh se shkencëtarët zbuluan se më shumë se 75% e sfungjerëve dhe pecetave të enëve mund të përmbajnë gjurmë të agjentëve infektiv si salmonella. Edhe kjo nuk është e gjitha. Disa prej tyre madje mund të kenë mbetje fekale. Krahasoni atë numër me 9% që gjenden në dorezat e rubinetit të banjës për t'i vendosur gjërat në perspektivë. Lajmi i mirë është se nuk keni nevojë për asnjë lloj trajtimi special për të rregulluar këtë problem. Thjesht njomja e sfungjerëve në ujë të vluar për rreth 2 minuta ose vendosja e tyre në mikroval për 2 minuta çdo ditë, ndërsa ato janë ende të lagura, është e mjaftueshme. Kjo është e mjaftueshme për të hequr qafe bakteret që mund të gjeni në sipërfaqen e tyre. Kur sfungjerët fillojnë të prishen, është e rëndësishme t'i ndërroni ato në mënyrë që të mos jenë në gjendje të strehojnë më shumë baktere. Por koha ideale për një sfungjer të ri është një herë në 2 javë. Mos harroni se kjo varet nga fakti se sa shpesh e përdorni. Nëse vaktet i konsumoni rregullisht jashtë, mund ta lini edhe më gjatë, por nëse çdo ditë lani enë, atëherë sfungjeri ndërrohet më shpesh. Janë shumë të mira këto inserte dhe publicitetet gjatë kohës, sidomos kur kemi servirur, sepse na ndihmojnë që dhe ne të degustojmë lirshëm, ta shijojmë lirshëm gatimin dhe që sot kanë dalë perfekte. Të lumshin duart, Albana, edhe qoftet, edhe patlxhanët, edhe patatet që kanë marrë një shije të kënaqshme për çdo lloj. Më mbush shimin akoma dhe më tepër, se kam më tepër xham. Por e vërteta kështu, shija është e fuqishme. Jo, nuk e mbur kot. Se ja, qëllova sot që i provova dhe më shijuan shumë. Dhe që patjetër që do t'i përgatis në shtëpi, sikundër besoj dhe
shumë e shumë avisa dhe zonja që na kanë ndjekur, kanë gatuar së bashku me ne, si zonja që telefonoi dhe që u bë pjesë kuicit ton dhe sigurisht u shpall fituese. Do të kemi vazhdimisht kuice në kuzhinë, ndaj do doja dhe ju lemëroj që të jeni të vëmendshëm me ndonjë detaj që është e përvetshme në një recetë ose e theksojmë më së shumti gjatë përgatitjes së recetës në mënyrë që ju të shpallini fituese. Dhe ne t'ju dhurojmë me kënaqësi një shport me produkte të lufrës, produkte të bulmetit, e ku ka më mirë se një shport e tillë të mbri falas në shtëpi, aq më tepër kur u bëjmë pazaret e ditës, këto janë produktet të cilat i do çdo familje, nuk ka familje që nuk përdor bulmet. Pra çfarë bën? Qumshin, kostin, djathin, ngjarkin, dhallën, hirën, e shumë e shumë nën produkte të tjera të qumshtit, por për të cilën ne do t'ju sjellim dhe një rrugëtim. Një rrugëtim që kemi bërë për sa i takon rrugës së qumshit që ndjek lufra që nga fermeri drejt në tryezën tonë të konsumatorit, se si veprohet, çfarë ndodh, si merret qumshi, si testohet, çfarë analizash bëhet, çfarë procesi kalon, etj. Unë nuk kam shkuar vetëm në fabrik, kam marrë shoqërues me vete, kështu që do doja që të ndiqni të reportazhin që kemi përgatitur ose intervista të gjithë peizazhin që na tregon rruga e qumshit. Një njërë pas pak në report televizion në Reze Djeli. Ndërkohë Albana bën këto fjet e patigjanit për ta zbukuruar më mirë recetën, ne përshëndetemi nga kuzhina dhe takohemi sërish nesër me receta të reja në Reze Djeli. Të lumë shinduar. Faleminderit, mirupafshim nga unë.